Nuk ka akoma një datë dhe një orë për diskutimin publik për ndryshimin eventual të modelit zgjedhor. Ky diskutim do të organizohet në kuadër të aktiviteteve të kuvendit, pasi propozimi i partive më të vogla për një njësi zgjedhore kaloi filtrin e parë në komisionin AM. Modeli zgjedhor me 8 njësi, sipas Aleancës për Shqiptarët, do të sigurojë një barazim më të madhe zhvillimore për rajonet ku janë shqiptarët, të cilët për momentin, siç thon ata, diskriminohen. Aleanca për Shqiptarët nuk do të mbështesë propozimin për një njësi zgjedhore, e cili është në procedurë parlamentare. Fillimisht, fjalën e parë them se ne si Aleancë për Shqiptarët nuk do ta përkrajmë këtë propozim ligj për ndarjen e shtetit vetëm në njësi zgjedhore, do jemi kundër kësaj. Dhe dëshirojmë të theksoj se ndryshimet në kodin zgjedhor në këtë historikun 30 vjeçar të demokracisë së shtetit ton çdo herë janë sjellur me konsenzus të katër partive politike më të mëdha në shtet. Dhe në qoftë se insistohet që edhe ky ndryshim të sillet pa konsenzus të partive më të mëdha politike, 4 në shtet, atëherë do të thehet një parim dhe thyerja e parimit implikon edhe probleme tjera dhe mosmarrveshje tjera në zhvillimet politike në shtet. Pra ky si mesazh i parë, domethënë është një rregull e pashkruar që të sillet me konsenzus dhe ne do të insistojmë në këtë. Ne po ashtu dëshirojmë që theksoj në emër të Aleancës për Shqiptarët se po ashtu ne nuk pajtojmë edhe me ndarjen aktuale të shtetit në 6 njësi zgjedhore me nga 20 deputet gjysmë 120. Propozimi aktual në procedurë parlamentare parashikon një njësi zgjedhore, por pa prag. Propozimi për një njësi të lidhjes demokratike, Partisë Liberale Demokratike, VMRO Popullore dhe të tjera e mbështet vetëm VMRO DPMNE-ja. DSDM-ja dhe BDI-ja kërkojnë konsensus, por kjo e fundit vlerëson se modeli me 6 njësi është i duhuri. Maqedonia e Veriut ka përvetësuar modelin zgjedhor proporcional me 6 njësi që në vitin 2002. Të gjitha tentimet e mëhershme për ndryshimin e tij kanë dështuar.